Të, dhe, të, rënka, me fugjine, të, të nashur të lëshikusë të televizionit të shqiptarve të Amerikës, sot në emisionin tonë kombi yn, do të lasim për 77 vjetorin, e vdekjes së mis Edith Durhamit në bretreshës së mërësorve. Më 15 mëtë në torë të vitit 1924, vdikjë në moshën të dhivjeqare, Britanikja Meri Edith Durham, artiste, naturaliste, eutare, shkrimtare, në cilo për piesë e famshme në sotimet e saj antropologjike të jetës së shqiptarve në fillim të shekull të njëzet. Durham lindin në Londër në vitin 1963. Edith Durham, ishte më e madhja të të fëmive. Ajo pati një një rini tepër të loshme, kur i ati vdik, e ju desh të kujdesaj për gjithë familjen, dërsa merej me vet arsimin dhe shvillon të talentit si piktore. Kur ishte 25 pes punimet e sa ju bën pjesë e muzeut historisë naturorë në Cambridge. Në vitim 113, shëndetje sa ju dopsua dhe mjeku ku e rekomandoj pushim larkandëve ditore, kështu e ditu ham, unis nga Londra në Trieste, në Kotor, në Brigje dhe Danmatsi, Shqipëris e pastaj në rrugë toksore në Malë të Ky ishte kontakti i parë me Balkanin, që do mbushte pjesën në vazhdim të jetës së saj. Ajo ishte bia e një kirurgu të shquar londinez, nda e studioj në Akademinë Bretore të Arteve. Edit ishte një grua gjithanshme, i përqenë piktoron të me mbojrët e saj, u i ekspozoshin shpesh, ajo ishtë autore disa shfakje me fotografi të amfibeve dhe zvaranikve, duke kontribuar kështu në studimin e ekosistemave. Ajo ishte gjithashtu një koleksioniste, në timet e sajtë shumëta, ajo mblodhe objekte tradicionalit të popojve të Balkanit. Angazhimi sajtë shkendësor është i daluëshëm në libra që ka shkruar që janë ende objekt studimi në universitetet e shumëta në mbarë Balkanin. Mjafton të shohim librin e saj kryesor Shqipëria e eperme që është botuar 29 herë Duham kishe një qasje në dërë disiplinojë në studimin e popullësive të Balkanit. Ajo kombinojë historinë, gjuhën dhe zakonet e njerëzë dhe kryon një pame më të gjërë antropologike duke ju përkushtuar shqiptare. Vepra e saj më e madhe u bëtua në vitim 1909 me titullin Shqipria e përme. Ky liber ka të pëj me zakonat, traditat, historinë e shqiptarve të malësisë së madhe. Në këtë liber Duham shkruan ndër të tjera për sildë kulturore të popullët shqiptarë si akmarja e gjakut. Gjakmarja është një mosmarveshje mes dy familjeve. Filojnë me një debat, pastaj me vrasë e një familjare rival dhe vazhdoj me akmarja në viktimave në të njëtën masë. Merja di Turham, utoj gjërësisht në Balkan, gjatë 20 viteve të arshme, duke përqëndruarve që nërisht në Shqipëri, atë ere një nga zonat më të panjore, më të pashvilluarët Evropës. Durham punojnë shumë për organizat andimar, skicoj, pikturoj, shkroj, duke mredur artin dhe folklorin shqiptar. Puna e saj është një rëndësiet mirë fillt, antropologjike dhe për këtë arsye, e ti duhar mu pranu antare Institutit Antropologjik në bretëror britanik. Po ishën dhe shkrimet e saj që i dhanë asaj famë të veçanë. Ajo shkroj 7 libra mi qështet e Balkanit, ndër të cila Shqipria e e përme, Aitë Albania, 1909, që është më i njëri dhe që edhe vazhdon të konsiderohet nga të uajtë si liber uzuës për të njërë dhe kuptuar zakonet e malsisë e veriut. Në fillimin e shekut 20, ishte i jarë zakonisë e të në Balkan, për ndurja Osmani që së ndonë të atë pjesë të Evropës për shekut me radhë, por shpërbëje luftat dhe kërëngritjet këndër sundimit Osman ishin të forta, pikëris gjatë kësaj periude, Durham u thtojnë Balkan, Shqipëria ishte një pozit vështirë gjatë luftës e parë pëtrore, Durham i kërkoj publikut Britanik të ndimon të Shqiptaret, në fund të luftës, Sërbi i Malizi nuk i fsheo pretendimet e saj për integritetin territorial të Shqipëris dhe Durham ishte një kritike e madhe kësaj politike, për shkak të qëndrimeve dhe të angajshimit të saj, Durham edhe sot në Shqipëri festohet si një person që ka bërë shumë për kombin e popullin shqiptar. Edith Mary Durham është autore e disa librave, në libra në saj Bara e Balkanit, që u botua në vitin 1906, e fletë për përvojët e saj gjatë vizitës saj në Balkan, të klufta e shkodrës. Durham shkroj për mardënit një disë shqiptarve, slave dhe osmanëve. Gjatë duftës e parë botrore, Durham shkroj libri 20 vjetë nga Tresa Balkanike, e cilë u botua në vitin 1920, Picpami dhe të përpjekjet e saj u morën rëndsi të veçantë me shpërbrarjen e Jugosllavisë. Edi Durham dëgjua afër fundit të Luftës së Dytë Botërore në vitin 1944. Disa intelektualë britanikë pro-Serb kritikuan ashpër Picpamit e saj, përfshëm Rebecca West, me i përvojë vetëm disa mujore në hutimin jugosllav, shkroi librin e njohur Proser Black Falcon, dhe e quante Durhamin një udhëtarë që përshkruan shqiptarët masakruues të masakruar. Därsa historiani i njohur Satan Watson, komentantës dhe duke kritikuar vazhdimisht me nësim Balkanika e u bë pjesë e kësaj mendësie. Nga në tjetër, Shqiptarët e vresojnë lartë e dirduramin dhe i kanë dhe nësaj emrin bretëresha e malsorve apo kralica e malsore. Azdreni përkushtoj asaj një vëllim poetik, kur durham të tishtë në vitim 124 në mbreti zog në mërgimu shpre. Ajo në dha zemën e saj dhe u për në veshin e malsorve tanë. Në vitet periudës komuniste të sistemi të enverogjës, ajo la në heshte u përpus ndalua. Në vitin 2004, presidenti Alfred Mosijet sësoj si e di durhamin si një nga personalitetet më të shuarat të botës shqiptare gja shekullit të njëzetë dashur të, të shikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i thamë fund të rubrikës kombivën. Miru të koshim në emisionet të tjerë. Për sëndetje. Për ty ka të vërë Oh